Doja të përshëndesja zotin Mendu Thaçi që e kam në studio. Zotin Thaçi, shumë faleminderit. Faleminderit. Kështu siç premtuat, ja ku jeni për të folur pas zgjedhjeve presidenciale. Fillimisht, brenda pritshmërive, ju në dy biseda që keni pasur më herët, nuk është se vinit në dyshim që brenda për brenda garës shqiptare, zoti Osmani do të kishte një rezultat më pozitiv se rivali i tij. Por a ishte në atë çka parashikonit? Parafarsisht, rezultati i zgjedhjeve është i tillë që neve na mundson dyfishin e mandateve parlamentare në zgjedhjet arshme parlamentare që janë pas 10 ditëve. Pritshmëritë, thatë edhe ju, ishin të sakta për shkak të shqiptarët, ne ngarnive me një rezultat të thellë dhe po ashtu edhe pritshmëritë për të Maqedonasit dolën shesh opozita Maqedonase dhe grupimet vogla nacionaliste rreth saj i fituan zgjedhjet presidenciale bindsh. Po këtu ka një dallim. Te shqiptarët, zgjedhjet presidenciale janë si gara pa produkt. Dhe dalja e tyre, sado që ne jemi munduar që të mobilizojmë, nuk është edhe aq e madhe. Ndërsa të zgjedhjet parlamentare dhe të shqiptarët, gara është me produkt, me pushtet. Ska produkt presidencialet, po tregus janë për pak. Po sigurisht, sigurisht. Ndërsa zgjedhjet parlamentare ka produkt, prej zgjedhjet parlamentare del qeveria, dhe unë besoj që rezultatit do tjetë shumë më i mirë, shumë më i valitshëm. VMRO, DPMN, kryesoj tek presidencialet. Me shumë gjast, të paktën nga sondazhet, mund të ketë një numër të lartë votash edhe në sa i takon zgjedhjeve qeverisëse. A mendohet një koalicion? Po, do të ketë më shumë vota VMRO, DPMN, po jo në atë famën që është krijuar, se ata do të fitojnë bindshëm zgjedhjet parlamentare. Jo, ka shumë diferencë. Jo, jo. Kjo famë krijohet prej atyre të cilët i humbën zgjedhjet prej nesh. E kam fjalën për grupimin politik që i quajnë veten opozitë, për shkak se tashmë atyre ajo shpresë që unë ua përmendja rondën e parë u ngele vetmja, dhe me thanë të arritë dhe të qeverisja me mundësin e fitores bindse të VMRO dhe PMN-së. Në Maqedoni, të veriut për krasim nga Shqipnia, numri 61 është ai që e kërën qeverisje njënë si Shqipni, 71. Po, po. Dhe mendoj se... Numri i deputetve, pra po, në parlament. Po, mendoj se VMRO dhe PMN nuk do të arri që të mëri deri të numri 50. Mendoj se... Jo, jo. Dhe fjallori i tyre do të filloj duke eskaluar edhe më shumë në raport me shqiptarët. Që nuk është se nuk ka qenë jashtë. Edhe më shumë do të jetë jashtë, për shkak se ata do të mundohen të ashtë mbrojnë numrat e tyre, rejtingun e tyre, ndërsa të shqiptarët do të jetë pak më ndryshe. Këta të cilët të quajnë vetë në opozit, do të përdorin tash mundësin e mobilizimit njëzve, se ato do të jenë pjesë e qeverisjes me opozitën Maqedonase, ndërsa ne do të mundohemi të i bindim njëzit se sa më shumë vota që japin frontit tonë, aq më pak janë mundësi që politika nacionaliste dhe antiperëndimore, VMRO dhe PMN-s, të arritë të kurorëzohet me sukses qeverisë. Me kë shkonin koalicion? Po, është pak komplikuar. Unë kam raporte tradicionale të bashkëqeverisës dyherë me VMRO dhe PMN-n. Mirë po këtë herë, negocimi me ta është shumë i vështirë, shumë i rëndë. Ata të shënë mesajën publik të cilat nuk korespondojnë me real politikën e cila ndodhë. Në një para negocim me ta, më staquaj negocim, ata paraqesin një problem që për mua nuk është parsor. Duan të mbrojnë vokabularin apo fjallorin e tyre gjatë fushatës e BDI-a, forca politike që përfaqëson zoti Ahmeti, janë problem për ta, dhe kështu të krijojnë sa më shumë simpati të kë Maqedonasit. Unë ua kam ndruar tezën dhe u kam thonë kjo që përbënë ju është manipulimi tezave. Ne do të fillojmë negociat serioze me ta në momentin që ata do t'jenë gatshëm të në tregojnë ditën dhe datën dhe orën kur mendojnë të ndrojmë kushtetutën, kushtin kryesor të aplesojnë për të integruar në Bashkimin Evropian. Kështu që ne nuk e ikim mundësis se negociatave, bisedave dhe koalicionit me ta. A nuk është pak vonë? Jo, nuk është vonë, jo.
Jo, nuk është vonë. Ata mundohen të paraqesin si çështje të kryer fitoren e tyre. Se unë këtu duhet t'ju pyes, për ta kuptuar si funksionon në Maqedoni, duke pasur parasysh që në Shqipëri për shembull, që kur nis fushata, partitë që janë në koalicion nisën së bashku, bëjnë fushat bashk, kanë të njëjtat pika në planin e tyre për të ardhmen e tjera me radhë, si funksionon atje? Është paksa më ndryshe. Atje fatkesisht ende funksionon në mënyrë të marrurit pik politik në një fjalor anti-kombi tjetër, apo një fjalor nacionalist. Në Maqedoni është shumë më ndryshe, për shkak se ardhja deri tek qeverisja e vendit, paraprakisht ka dy çështje të mëdha të cilat duhet plotësohen. Për VMRO DPMNE, në ardhja deri te qeverisja është suksesi i zgjedhjeve presidenciale. Ata kanë përsi në rondën e parë, mund të fitojë presidenti e tyre, por nëse fronti, ne. Papa. Nuk marrin pjesë në këtë proces. Në zgjedhjet presidenciale ata dështojnë dhe automatikisht kandidati i tyre humb. Mos përdor fjalën e fuqishme bojkot, po ne nuk do donin ta legjitimonin këtë proces. A është kjo karta që do luani? Ne kishim dëshirë, po kemi telefonata që dje që nuk është kjo karta e preferuar e aleatëve ton perëndimor. Dhe në këtë drejtim, ne jemi shumë të kujdesshëm. Për të sqaruar pra, ne teknikisht, matematikisht, ato që thot zoti Thaçi, është ideja që nëse ajo përqindje e votave që mori zoti Osmani tërhiqet dhe nuk merr pjesë në zgjedhje, kandidatja e VMRO DPMNE-s nuk mund të arrijë 50 plus 1-shin. 40. 40. As 40 pra, nuk arrin dot. Për të shpallur presidente dhe do të duhet pastaj të kalonte në një kalvar gjatë e për të zgjedhur presidente. Ajo që zoti Thaçi thotë që ndërkombëtarët nuk e këshillojnë mos pjesëmarrjen. Do të thonë që kjo është telashja, problemi i parë i VMRO DPMNE-s. Problemi i fundit i VMRO DPMNE-s është pëlqyeshmëria ndaj BDI-s dhe zotit Ahmeti. Okay. Kemi zëvendësim të tezave. Problemi i dytë i tyre është që ata mendojnë duan ta mendojnë Maqedoninë e Veriut në kuadrin e shtetit normal, të stabilitetit normal dhe të funksionimit politik me një sistem meritokracie dhe me një sistem demokracisë numra. Jo. Maqedonia ka dy parakushte për të arritur deri te meritokracia dhe të funksionimi i numrave. Një, dialogu mes maqedonasve etnik dhe shqiptarëve duhet të jetë jo vetëm forcë politike apo një hartim me shkrim, po duhet të jetë konsensus i mbrendshëm institucional, që do të thotë respektimi i legitimitetit të dy popujve për të arritur në krijimin e institucioneve të sistemit. Po nuk është se kanë qasje fort pozitive për shqiptarët. Kështu që do ishte pak e vështirë. Ja, apo do ishit ju për ta balancuar? Ja dal unë me ta. Okay. Ja dal, nuk e kam siklet. Unë vetëm në para negosim që kam patur me ta, u kam thënë që është koha dhe momenti i fundit që ndërpritet kjo. Për shkak se kjo duket si shaka, apo më pastaj shkakton të lashit mdhaje dhe problemet mdhaje. Kështu që të jem më konsis. Para është zgjedhjet presidenciale, e dyta është aleatëve tonë nuk i intereson a menduj, a liu, a Mickoski e bën qeverinë. Por? Intereson procesi. Okay. Gatishmëria e këtyre akterve që të përmbushin kushtin e fundit për të hapë negociatat. Dhe kjo është ndryshimi i kushtetutës. Nga ana e tyre, për të qenë korrekt, nuk kanë vërejt destruktivitet, po kanë vërejt dëshirë për të blerë kohë, për të zhakit temat, thënje se pse ngutemi ne tash i kemi zgjedhjet lokale pas 9 muajve, megjithëse se është vërtet zgjedhjet lokale janë pas 17 muajve, që më shumë në kozja, po 2 vjet. Me një moment kur kanë vërejt pak ironi, kam thënë po mirë dakord, vazhdojmë shtu, zoti Talat Xhaferi do të vazhdoj në pafundësi të jetë kryeminister, se kemi pra nuk do të jeti përkohshëm, por do të zgjasë edhe më shumë. Dhe për të qenë korrekt edhe me opinionin, kjo famë e madhe krijohet për oponentëve tonë politik, të cilët realisht, kush po ju dëmton, zoti Thaçi? Jam shumë kurioze për mendimin tuaj personal, jo i grupimit tuaj. Pra, mendimi juaj personal është që ju dëmton VMRO DPMNE dhe numri mbështetësve që kanë, apo rivalet që fatkeqësisht në këtë rast në fakt janë poshtë shqiptarë? Nuk na dëmtojnë. Ata si shikoj, po të ishit bashk të gjithë shqiptarët, do kishit qenë alternative dytë me zotin Pendarovski. Po më ndërpret dhe kjo është e fundit që besha ta them si argument për VMRO DPMNE që është thënë para negociatë.
E vërtet është kjo, VMR do përmëneje i din numrat, i din halin, i din kusht, po këtyre u jep fuqi, këj grupimi shqiptarve, cilë nuk ka rrugdalje tjetër përveç se me ta të futet në qeverish. Nuk po shkohet me ju, kjo është ideja. Normalitet në kuadrë të një situatet tilë, tjetër, jo si tani që jemi. Dhe vërtet këta nga ky aktivitet se atë shumë e përforcojnë fitorën e VMR-s në opinion, ndoshta, edhe pa vedije, e dëmtojnë pozicionin negocius tonin si front. Kjo është ideja. Mirë po, unë në para negociat kam shkuë dhe më tutje. Njësoj si ata që dund në dëmtojnë neve pozicionin, unë kam marë pozicionin e 4 këtë. Së shte vërtet se VMR-ja i ka numrat e sigur 61. Edhe pala tjetër, kushtimisht, ku bëm pjesë LSDM-ja, një grupimi dalë prej LSDM-s, dhe të gjithë ne shqiptarë që sot kemi mbi 64-5. Dhe në këtë drejtim, unë e kam thonë direkt negociatorit VMR-s, duhet një shumë të kujdeshëm, se s'është momenti shakas. Nëse ju keni këtë kokë forësi, në raport me procesin të grusë dhe me shqiptarët, ja t'i shohim numrat. Minimumi i frontit dhe i opozitës shqiptarë është 31 apo 32 deputet. Minimumi i LSDM-s dhe i krahot që ka dalë për LSDM-s është 33 deputet. Këto bënë 64. Doja të pyesja në fakt, sa deputet me ndoni që janë? Këte kam shumë transish. Po, po. I tash ati, vërtet ti me ndonë mas qëndrimit sakt, Shteteve të Bashkuarat Amerikës dhe të Unionit Evropian, se këta opozitarët shqiptarë mund vinë me ty, është iluzion. Pa diskutim, se unë jam e preferoj edhe këtë variant të fundit, e asë një mënyrë nuk preferoj që procesit zhagitet, procesit shtyjet 9 muaj apo 16 muaj, dhe realiteti se disa isha i qartë është ky. Asë njëra palë nuk e ka siguruar komoditetin e numrave që të cilët me ka që dhe 10 herë shtonë më shumë negociatë. Më shtonë se është problemi, bëdhe e unë kam thonë bënë ndrim tezave, problemi është data, ndryshimit kushtetutës, dhe ju nëse sot më thoni cila është data dhe ora, se procedurat para prake janë kryjt gjithë në kone qeverisës tonë, unë ju them me plus kompetencë atë ditë që dhe të votohen ndryshimet kushtetuse, bëdhe e do rio opozitë dhe s'ka problem. Fronti do të rio opozitë dhe s'ka problem. Por ama i donin ndryshimet në kushtetuse? Pa diskutim. Pa diskutim se këto ndryshimet kushtetuse... Se ju e dini se qëfar pason pas ndryshimet në kushtetuse, pra ndaj e rinjë në opozit me qef. Shumë bugur, përshka këse edhe qka pason, po edhe qka pason nëse nuk ndodhë ndryshimet kushtetuse. Ju të nëmë pra në mënyrë të drejt për drejt, dhe sil një kriz politike më vënd. Destabilitet vendit. Kriza politike e Macedonis nuk duhet kaloj dit dhe nat, po orë që transformohet një në krizet nike e cila që shonë drejt një skenari që ka kaluar regioni 30 vitet e fundit. Seriositeti i qasit dhe tjetë shumë mëj math, raporti i numrave, momentalisht është 19-11, po unë jam plësisht sigur se raporti i numrave do të ndryshoj. Minimumi i frontit do tjetë 21, dërsa maksimumi i palës tjetër do tjetë 9 apo 10. Me përqindje, ndoshta dhe shkurt mund t'i përgjini kse pytje se ne kemi diskutuar bashkë për para zgjedhjeve presidenciale. Sa ndihmoi angazhimi i Kurtit zotin Tarabari? Sa përqind mund t'i këtë dhënë vota më shumë? Asket nuk e ndihmoi, vetëm garën e bëri më të fortë brenda. Pasojat janë më të mëdhaja dhe më të randa. Pra ta? Po, sigurisht, po... Se ju nuk është se ju jetë në një pasojt madhe? Po... Ne gjdo hap tash të bisedime se më gjoni, ju thash edhe më hapur s'ka se si, ju më pytu të shumë bugur drejt për drejt, a doni, unë do të doja në bojkotoni më zjodin rundin e dytë. Por ne kemi fort telefonin... Logika matematikore thot që bojkotojeni. Pas 24 orëve, telefoni i kush për i partnerve tonë ka funksionu drejt Zotit Ahmeti dhe unë kam qenë prezent, dhe ata ka thënë, ne nuk kemi dëshirë që kështu të veproni. Ne kemi thënë, ok, dakord. Për shkak se procesi komplikohet dhe pas taj këthehemi në pikën zero. Dua ta mbyllë polemikën me Zotin Kurti, kemi fituar, nuk e ndjej vetën pas sarkazma, nuk e ndjej vetën mirë që a i ka dështu politikisht në angazhimin e ti. Po unë jam plotësisht i sigur se dhe pozicioni i ti do të ndryshojt ashtë në raport me Macedoninë. Pse?
Informatat e mia flasin se ai ish president, apo presidenti tani ishëm zotë Pendarovski i ka premtuar mbështetje në raundin e dytë. Po sigurisht. Kurti? Nuk, po, sigurisht. E dytë janë plotësisht i sigurt se Kurti do ta mbështet kushëzimin institucional të shqiptarëve për të qeverisur me Maqedonasit me ndryshimin e kushtetutës. Se çdo veprim tjetër do të ishte jashtë logjikës politike dhe jashtë përsaktimit kontar të shqiptarëve. Kështu që nuk është atë arsyeshme më të polemizojmë. Kur merret sot data 29 në datën 8 janë zgjedhjet, kur merret vendimi i koalicionit? E bëni, nuk bëni koalicion e tjerë me radhë? Mbrëmja e 8 majt është përsaktuar si i krijimit të opinionit publik se kush do të bëj koalicion. Kush do të bëj? Kush do të hyjë negociata? Edhe pse që tani më është e qartë, negociata do të jenë mes frontit dhe VMRO dhe PMNS, parashohë negociata të shtira, të randa, problematike, me gjithatë jam optimist se do të realizohen me sukses. Unë do të jem në grupin negociator të frontit, i njoha ta njerëz mirë, palën tjetër, e di se edhe ata nuk kanë guximin, po s'kanë edhe arsyen të shkojnë deri në fund. E di se edhe eksponentët e nacionalizmit Maqedonas edhe ata s'kanë arsye të shkojnë deri në fund për shkak se edhe ne si shqiptar jemi të mbështetur për muri se kompromiset që i kemi bërë me të drejtat tona i kemi bërë në emër të integrimit në Bashkimin Evropian. Nuk do të kishte kurfar arsye tjera që të bënim... Në emër të integrimit në Bashkimin Evropian, do e pranonit opozitën? Po, po. Këta shqiptarët? Pa diskutim. Absolutisht. Nëse kjo ndodhë... Do sillet balancimin, zotit thatë që në rrasë se bëni koalicion me VMRO, DPMN, balancimin e sjeljes dhe qasjes u tyre ndaj shqiptarëve? Po. Pa do sillet një loj zbutje, e po themi. Po, sigurisht, sigurisht, se ndryshe nuk mund për të funksionoj. Unë dy herë kam bashkëqeverisur. Po pra, besoni ju në bashkëqeverisje? Po, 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 se... Dëgjone, adonim pëse jam ka që optimist. Momentin që ne nisim negociatat, ne do t'jemi si qeveri në nënvëzhgim të plot pedagogut kërësor. Bashkëmit e vërëm jam, pa diskutim. Edhe unë mendoj se s'do t'kemi të lashët, se ato janë, se dhja i thënë Shqipni, si shablone janë. Vinë shabloni drejtave të njëri. Po, shabloni drejtave të njëri, shabloni sistemi drejtsis, ekologjisis. Vinë të gjitha një nga një pra. Po, vinë një nga një. Dhe ju do t'jeni detyruar, më pas të punoni në bas të atyre detyrave që i keni marë. Vjen keq fjallori i tyre në raport me BDI-në, vetëm një pjesë e shqiptarëve, këta opozitarë që janë, mendojnë se është i sinqertë. Ata shkojnë të marrin vota, le të jetë ky normalitet deri me teçit, vetëm duhet të përkujtoj këtyre miqve që janë opozitën e shqiptarëve, se kryeministri i tanishëm ka qenë ministër i mbrojtjes në kohën e qeverisjes me VMRO dhe PMNE. Kështu që sa më shumë që ne shqiptarët të mobilizohemi, sa më shumë që të mbërë mbështetje fronti, nuk është kjo propagandë bajate. Njerëzit duhet të kuptojnë se ne i kemi më të lehta negociatat. Ata na vinë me shumë mbështetje për popullit në Maqedonë. Ata na vinë me shumë vota, me shumë rating. Jam kurioze, në Shqipëri vuajmë shumë nga shitblerja votës, vjedhja e votës, atyre me radhë. Ka kështu incidentesh atje? Jo, shumë më pak se këtu. Okay, shumë më pak. Shumë më pak, shumë më pak. Zgjedhjet në Maqedoni janë për të vlerësuar atëherë. Shumë afër, janë shumë afër standardeve të Bashkimit Evropian dhe ju e keni varrit edhe këto zgjedhjet që mbajnë dhe zgjedhjet prezidenciale. Po, pra, bëri përshtypje, prandaj u pyeta. Janë shumë larg, edhe pse edhe Shqipëri ka lëviz pozitivisht. Jo ka shumë sa atje. Jo, jo, jo. Po atje, adresisht, është edhe një kujdes që rrëmë njën e tjetërin, se atje mundësia e destabilitetit dhe konfliktit... Shumë e madhe. Shumë e madhe. Pra një gjë e vogël duhet për të njësur... Ajo më njëherë bëhet etnike. Po marë një, ndoshta është banalizimi situatës. Në Maqedoninë e Veriut, kur qeverisja të zanë për shembull lufton krimin e organizuar, apo prostitucionin, nëse bëhet ndërhyrja
të një grupi krimit të organizuar që në shqiptar, do t'jeni shumë të kujdeshëm për mos t'interpretohet se postaj, si shqiptar. Se postaj, futën të gjithë shqiptarët në një fese. Dhe e kundërta. Dhe e kundërta. Do si dhe përplasje po, etnish postaj. Kështu që institucionet atje funksionen me një kujdes shumë matë madhë. Herën e kaluar për para zgjedhjeve presidenciale, ju e bët një gjysmë parashikimi. Sa deputet merrni? Minimumi jo do tjetë 21, maksimumi besoj 23, se ta që kam edhe me letë. Se ne jemi si Shqipnia, me disa njësi zgjedhore. Ne momentalisht kemi 20 deputet, po ka njësi zgjedhore që na duen edhe 227 vota që të rrisim 21. Ndërsa konkurentët tonë mendoj se maksimumin do të kenë 10, minimumin 8. Është një dalim mbi 2000. Pra 23-shi me ato 80 i lëtluen ata. E kuptoj, i lëtluen ata. I duen ju atëre. Dëmëro, dëpëmënes për të qeverisur. Pa tjetër. Jeni një domosdoshmëri, nuk është koalicion që ju bashkojnë pikat, vlerat, e tjerë me radhë, po është koalicion që ju bashkojnë, i bashkojnë ata me ju, Mësak Halli. Unë nuk duat jem jo korrekt. Jo, e të kuptova, e shumë i qartë. Që për ditës parë, ata janë të parët që kanë kërkuar. Sepse, atyre ju duen i matematikisht për të qenë pushtet, kështu që. Dhe unë i presë dhe të në momentin që ata do të dëmentojnë, ne kemi bërë negociata të drejtë për drejta, nuk kemi takuar për në telefon. Dhe këto janë problemet që ne kemi shtru në tavolinë. Ata kanë paracit problem, BDI nuk kanë paracit problem datën e ndryshimeve kushtetuse. Dhe ne këtu kemi ngecë, nuk kemi vazhdu më të tje. Asë që është biseduar absolutisht për opozitën shqiptare, një ashtë të përmend, unë kam tonë pozicioni i frontit është të gjithë së bashku, të i bëjmë ndryshimet kushtetuse dhe më pastaj rënditemi matematikisht, apo shkojmë zgjedhje tjera. Në një koalicion me VMRO dhe PMN-n veç ndryshimeve në kushtetut, çfarë postesh kërkohen? Po kjo është tema... Çfarë paktesh bëhen? Po, kjo është tema e tretë që do duhet me ta bisedojmë. Tema e dytë pas zgjedhjes problemit të ndryshime kushtetuse janë gjërat e shqiptarëve që kanë ngecë. Ne kemi një konsensus të forçave politike shqiptare se ne jemi të quajtur me numër në kushtetut, gjuha jonë funksionon si mbi 20%. Në normativin e kushtetutës nuk thuhet gjuha shqipe, po thuhet gjuhat që e flasin mbi 20% e qytetarëve. Duket simbolike, po nuk është ashtu. Jo, është. Dhe më pastaj shumë çështje tjera, ndërsa sa i përket çështjes së ndarjeve të funksioneve të ministrisë, unë e shoh betejën më të vështirë brenda frontit ton, brenda PDS-së në BDI se sa atyre. Do filloni me njëri tjetrin, se kush do drejtojë çfarë? Do të jetë, po sigurisht, është normale, është politikë, njerëzit janë ambiciozë. Është njerëzore. Po premisat e funksionalitetit kadrovik të Maqedonisë tashmë janë vendosë, që mos të përsërisë shpet. Një prej funksioneve kryesore të shtetit në takon neve, presidenti parlamentit për kryeministri, dhe në takon neve, u takon shqiptare. Dhe në përgjithësi në funksionimin e institucioneve të sistemit, vazhdojmë se marrëveshja e orit përcakton përfaqësimin proporcional të shqiptarëve. Pa tjetër. Po edhe të drejtë. Nëse e keni ju në dorë, këtë zgjidhje nga këto të tre? Që t'jem më i sinqertë. Ata kanë dëshirë, për shembull, në Akademinë e Shkencave, kjo është banale, po e kam pa tjetër të them që ta kuptojnë njëzë Shqipni. Të ketë 23% shqiptarë, po ata t'jenë kretë shofer, pastruhës, apo punëtor krahu. Ne kërkojmë edhe përfaqësim të drejtë, jo vetëm proporcional, po edhe të drejtë. Si pas meritës? Po, postit... Parlament, presidencë, kryeministri. Po, kryeministri, për shkak se pushtetin e vërtet e ka kryeministri. Dhe në për... Dhe gjënë, unë s'mund t'i flasë të gjitha temat. Nëse ne nisim biseda serioze, neve me ta në apret zgjidhja problemit të presidentit. Hatë se po ne po pajtohemi këtë herë mos të bojkotojmë. Po ne definitivisht kërkojmë që kjo t'jetë hera e fundit që presidentit zgjidhet kështu. Pa. Të zgjidhet në parlament. Të sillim ligj kushtetues apo ndryshim. Si në Shqipëri po thua? Po. Se dhe kompetencat e presidentit në Maqedoni janë të njëta me atit Shqipë. E di, prandaj edhe e kuptoj logjikën tuaj. Edhe nuk ka nevojë për zgjedhje drejt për drejta. A mendoni që ndërkombëtarët ashtu siç bëjnë telefonata dhe kërkesa ndaj jush bëjnë edhe ndaj tyre? Shi. Okej. Shi. Do të ishte janë pak negociator atëra. Jo, po ja kam thënë, edhe këtë djalë që negocion me mua, më zgjoni kas na ju, ë? Po flasin me ne, flasin dhe me ata. Po, ju ja kam thënë, pse ju bëni kas na ju?
Ju e dini se ne po t'ju bojkotojmë, kjo do të thotë fronti po t'ju bojkotojë, do të bojkotojë krejt shqiptarët se zgjidhet kandidati i tyre. Pse ne jemi kaq të kujdesshëm në fjalor, tha falënderit, të falënderoj telefonin e kuq. Më shumë falë. Ju zoti tha që ndihmon dhe eksperjenca pak shumë, kështu që. Po sigurisht, edhe i njoh si njerëz, i njoh edhe si mentalitet dhe insistimi im ishte dje tek ata se mua më duket, pa dron partijeve të shant, mua më duket se ata me ripërsëritjen e fjalorit që e patan gjatë zgjedhjeve presidenciale, me ne mund të çojnë punët shumë larg. Që më pastaj të jetë gati sa e pamundur që të funksionojë. Fundi fundit. Pra mund ta kishin zbutur pak më shumë, jo tash personin më keq. Është shumë e drejtë. Dhe duhet vazhdojnë. Dhe nuk e kanë zgjedhë njeriu, po as njeriu e tyre që mund të krijojmë momente të mashtrimit njëri tjetrit. Dëgjoni, në qëndrimin e tyre kundër BDI-s s'ka të bëjë asgjë me BDI-n. Unë s'jam BDI, është në bom asnjëherë. Po ky qëndrim është qëndrim antishqiptar, fjala BDI vetëm e mbulon këtë. Dhe në dëshirën e tyre që kinsa ata janë korrekt, neve partive tjera që jemi brenda koalicionit e kështu me radhë, unë ju thash, ju, pasi qenë keni kaq të mençur, na mësoni, më dëgjoni edhe ju t'ju mësoj, edhe unë t'ju mësoj diçka. Po të isha në vendin tuaj, nuk do e lëna opozitë BDI-n, e cila do të jetë një krah i fuqishëm i LSDM si opozitë. Po, bashkia do të cilte. Po, për t'ju shkaktuar juve të lashe, nëse ju forcën kryesore politike të shqiptarëve. Dikë që është faktor merret. E keni në qeveri që mendoj e keni shumë më lehtë. Zoti tha që do a japim fjalën që ndoshta do ta kemi edhe një bisedë tjetër pasi të mbyllet gjithçka. Sigurisht, sigurisht. Falenderoj shumë. Faleminderit ju. Për bisedën. Kemi mbetur te 21 ose 23 thatë. Deputet. Po. Kështu që do të flasim në përfundim të zgjedhjeve.